Në TIMON, shfaqja e makinave në Deutsche Welle. Pas pak, më shumë siguri te Volvo XC60 e re. Zbavitje në rrugët jashtë qytetit me Opel Adam S. Dhe Porsche Panamera Sport Turismo e re. A ka ndërtuar Porsche një mjet me portobagazh? Kompania sigurisht nuk e përdor këtë fjalë, por vetëm shikoni Panamerën e re Sport Turismo. Mos u shqetësoni, thellë mbetet ende një Porsche, e pasur me fuqi dhe luks. Ne po testojmë versionin e hibrid me një fuqi të përgjithshme prej 340 kW-sh deri në 140 km/h. Hibridi me spin mund të mbulojë 50 km të plota me energji elektrike, duke mos prodhuar shkarkime kastrash. Ky quhet e-Power Mode apo regjimi i energjisë elektrike. Në rrugët jashtë qytetit, Panamera 4e hibrid bën një përshtypje të mrekullueshme. Nuk është çudi, është një makinë udhëtimesh për njerëzit e biznesit. Ajo thjesht rrëshqet bashkë me ju. Në regjimin elektrik është gjithashtu jashtëzakonisht e qetë. Me Sport Turismon e vet, Porsche ka gjetur, apo dikush mund thotë ka shpikur, një segment të veçantë brenda një tregu të sigurt. Konkretisht, segmentin Premium Super Sport me portobagazh. 5.05 metra e gjatë dhe 1.93 metër e gjerë, Sport Turismo bën një figurë mbreslënse. Nga pjesa e përparme në kolonën P është si 5-dyershi i zakonshëm. Pastaj vjen çatia e zgjatur për stifen. Përshtypjet ndahen në duket mirë dhe e çuditshme. Çatia përfundon në një bish të përshtatshëm në 3 mënyra. V6 hibrid i zhvilluar nga Audi zhurmon qetësisht me një zë të tymosur bas. Duke filluar në rreth 3000 gjiro në minutë, tingulli bëhet më emocionues dhe më në fund ju jep atë hungërimën klasike. Po le të shohim se çfarë jep në të vërtetë gjithë kjo fuqi. Në hipodrom ka disa kthesa të mprehta. Kjo është sfidë për Panamerën. Të 4 rrotat aktive janë standard në të gjitha versionet e Sport Turismos. Ky mjet i shpejt me portobagazh ja del të jetë një makinë sportive me hapësirë për të gjithë familjen. Goxha arritje. Në pistën e garës, një makinë si kjo mund të tregojë pikat e saj të forta. Kjo makinë ka një motor V6 me 3 litra me 462 kuaj fuqi dhe një forcë tërheqëse prej 700 metrash newton. Është e mrekullueshme për përshpejtim në kthes. Vetëm ndjeni atë shtytje. Në autostradë mund të eci me 270 km/h. Për të arritur 100-in, i duhen 4.6 sekonda. Ato 700 metra për newton janë aty kur nevojiten. Nuk vonoj. Hibridi nuk ka dobësi të dallueshme. Përveç se konsumi supozuar mesatar prej 2.6 litra për 100 km nuk është real, madje edhe në drejtimin e përditshëm dhe e vetme në pistë. Për sa i përket përdorimit, drejtimi është shumë i përpikt. Natyrisht, kjo është një veturë shumë sportive. Për më tepër, ka rrota të pasme aktive. Kështu që për shembull, nëse merrni për djathtas, rrotat e përparme kthehen djathtas, ndërsa të pasmet kthehen pak në të majt. Kjo e bën jashtëzakonisht të shkafët. Freno, merr kthesën, ndërro marshin, lëshohu. Në 6.8 ndërroje përsëri. Gjithçka është shumë e lehtë. Das gestaltet sich sehr, sehr einfach. Pragu i derës me fibra karboni dhe paneli e shtojnë ndjesinë sportive. Sistemi infotainment ka një ekran të madh me prekje, duket sikur je në kinema. Ka hapësirë për 2 persona të gjatë dhe 1 të vogël në pjesën e pasme. Është edhe hatshme dhe qasja është më e lehtë tani që fundi nuk është i pjerrët. Këto janë aspektet praktike të makinës menduar për familjen. Për shkak të teknologjisë hibride, bagazhi është zvogëluar me 95 litra, por nëse i palosni ndenset e pasme, përftoni 1300 litra. Ne kemi një shtrirje paralele. Motori elektrik është i pozicionuar në mes të motorit me djegje të brendshme dhe kutisë së shpejtësisë PDK.
Kjo nuk kupton që në të gjitha kushtet, përfshirë edhe makinën me të gjitha rrotat aktive, motori elektrik ka të njëjtën qasje në zinxhirin e komponentëve të drejtimit, siç e ka motori me djegje. Ndjekësit e vjetër të Porsche ndoshta e konsiderojnë portobagazhin plus hibridin vetëm si një çmenduri, të papajtueshme me ndijen tradicionale të një Porsche. Por Klausi e sheh ndryshe dhe ai ka qenë shofer garash. Ja, ich muss schon sagen, hier auf der Rennstrecke ist dieser Panamera. Më duhet të them se në pistë kjo Panamera 4e hibrid është thjesht një makinë e përkryer. Modeli më i pëlqyer i Volvo XC60 ka kohë që qarkullon nëpër rrugë, kështu që erdhi koha për një pasardhës. Testuesi i makinave Emanuel Schäfer na përdon se gjenerata e parë Volvo XC60 ishte një sukses global. Mbi 1 milion janë shitur në total, duke e bërë atë SUV-in mesatar më të shitur në Evropë në 3 vitet e fundit. Tani gjenerata e dytë ka mbërritur dhe ka fytyrën e re të Volvos, duke përfshirë dritat LED për ditën të çekiçit të thorit. XC60 është e para e serisë 60 që bazohet në arkitekturën e shkallëzuar të produktit, duke ndjekur shembullin e vllajt të saj të madh, XC90-s. SUV i ri me përmasa të mesme vjen me një gamë të plotë të tiparave të sigurisë, dhe kjo është pjesë e një plani më të madh. Emanuel e di se Volvo ka vendosur një objektiv ambicioz, që nga viti 2020 në vazhdim nuk do të ketë më vdekje ose lëndime të rënda në aksidente që do të përfshin një Volvo të re. Dhe për të arritur këtë, kanë punuar shtruar në sistemet e ndryshme për sigurinë aktive, pasive dhe parandaluese. Ndihmuesit e rinj dhe të përditësuar e mbështesin shoferin në drejtimin dhe shmangjen e goditjeve. Për shembull, sistemi informativ i fushpamje 0. Nëse shoferi nuk arrin të vërejë një automjet në fushpamjen 0, nuk merr parasysh paralajmërimet dhe fillon të lëviz drejt korsisë automjeti tjetër, Volvo e kthen butësisht në korsinë e vet. Edhe nëse shoferi kishte sinjalizuar paraprakisht, gjë që normalisht do të çaktivizonte ndihmuesin për dalje nga korsia. Nëse pavarësisht nga të gjitha tiparet e sigurisë ndodh një aksident, pasagerët në automjet mbrohen në një dhomës të përforcuar me çelik boroni. Videoja një makine që batohet tregon se sa e fortë është struktura e kabinës. Nga jashtë, ashtu si familjarët e vet më të mëdhenj dhe më të vegjël, XC60 e re tregon fytyrën aktuale të Volvos me grilën e saj dalluese. Pesvençi nuk është as 4.7 metra i gjatë. Kapaciteti i bagazhit mund të zgjerohet nga 505 në 1455 litra. Pikpamja e luksit bëhet e dukshme në brendësi. Të gjitha materialet janë të një cilësie të lartë dhe mjeshtrie të përsosur. Të gjithë motorët e gjinshëm çiftëzohen me një transmetim automatik me 8 marshe. Ndenjëset e rehatshme të aerosura me lëkurë napa kushtojnë rreth 2000 euro shtesë. Emanuel vëren se ekrani nuk është orientuar horizontalisht si në shumicën e makinave, por vertikalisht. Kjo nuk përbën shumë ndryshim për sistemin e infotainment, por ndikon te shfryrësit e ajrit. Normalisht do të vendosej një brez ajri që mund të përshtatej për të shfryrë në fytyrë, në gjoks ose në vende të tjera. Por me vendosjen vertikale të shfryrseve, ai e ndjen rrymën e ajrit përgjatë gjithë gjatësisë së trupit, gjë që duket shumë e këndshme. Gjithashtu e këndshme është edhe hapësira e mjaftueshme për këmbët në ndëset e pasme. Për XC60 janë 5 motor të gjinshëm, 2 benzine, 2 nafte dhe hibridi me spinë që testuam ne me një motor binjak që nxjerr 300 kW. E çon Volvo nga 0 në 100 km/h në vetëm 5.3 sekonda. Konsumi mesatar i karburantit vlerësohet në 2.1 litra për 100 km.
Ajo që Emanuelit vërtet i pëlqen për XC60-ën, përveç dizajnit, është pajimi standard mjaft bujar. Dhe pjesa e luksit ka bërë gjithashtu një hap të madh përpara. Dhe nëse kaq nuk mjafton, është edhe një listë me pëlqyeshme opsionesh, por ato do të arrisin çmimin shumë shpejt. Një Volvo XC60 e re mund ta bëni tuaj për një çmim nga 48 deri në 80.000 euro në Gjermani. Nëse ka diçka për te makinës luksose, është ky prototip elektrik, Mercedes Maybach 6 i konvertueshëm. Rigorozisht elektrik, 550 kW fuqi dhe një rrezë përshkimi prej 500 km. Një funksion i karikimit të shpejt në vetëm 5 minuta ruan energjitë mjaftueshme për të udhëtuar 100 km. Dizajni të kujton një jaht. BMW paraqet brezin e 6 të sedanit sportiv M5. Për herë të parë, ajo i ka të gjitha rrotat aktive për të përmirësuar dinamikën dhe përdorshmërinë. M5-a përshpejton 100 në vetëm 3.4 sekonda. Paketa fakultative M-Drivers e çon shpejtësinë maksimale nga 250 deri në 305 km/h. Ju mund të mendoni se prodhimi një makine është një proces i shpejt. Shtypni, lakoni dhe bashkoni disa copa fletësh metalike, shtoni pak llak dhe një amortizim dhe voilà, rrotat mund të rrokullisen. Por gjërat nuk janë aq të thjeshta. Para se të fillojë procesi i prodhimit aktual, ka shumë e shumë para përgatitje. E gjitha fillon me dizajnin. Si duhet të duket makina dhe cilat kombinime materialesh e ngjyrash duhet të përdoren. Për të shmangur ndërtimin e një prototipi të veçantë për secilin variant të një modeli, Seat prodhon modele virtuale që të gjithë punonësit e përfshirë të mund të shikojnë nga të gjitha anët. Kjo nuk është vetëm boj, thot Javier Diaz, kreu i qendrës së prototipeve të Seat. Është gjithashtu pëlhur, lëkur, gjithçka. Departamenti i Diazit punon çdo ditë për të siguruar kënaqjen e klientit. Kur vendimarrësit bien dakord për atë që duan, ndërtohen shablonet e para fizike. Por këtu, gjithashtu teknologjia bashkëkohore bën të mundur përjetimin e makinës në një mënyrë tjetër. Këto sensor lidhin realitetin me mjedisin virtual. Javier Diaz thotë se shumica e njerëzve mendojnë se syzet e realitetit virtual dolën vetëm 2 apo 3 vjet më parë, por Seat i ka përdorur ato për një kohë të gjatë. Këto palë ishin brezi i parë i kompanisë në vitin 2003. Ishin shumë të rënda, por zhvilluesit mund ta shihnin makinën në realitetin virtual. Sensorët krijuan një imazh të detajuar të makinës. Ndërkohë, teknologjia ka bërë hapa gjigant dhe luan një rol gjithnjë më të rëndësishëm. Projektimi me realitetin virtual kurse në kohë dhe para. Zonja Bonilla shprehet se gjëja më e rëndësishme e kësaj vegle virtuale është që kur të jeni të zhytur, mund ta kontrolloni të gjithë procesin në të njëjtën mënyrë siç do të jetë në procesin fizik. Ju mund të shihni pikpamjen e punëtorit, mund të shihni se si është manipulimi i pjesëve, efikasiteti gjatë montimit të prototipit. In the assembly, during the assembly of this prototype, and you can check every problem. Dhe mund të kontrolloni çdo problem shumë shpejt që në fazën virtuale, duke shmangur problemet më vonë në shablonin fizik. Por dizajni nuk është gjithçka. Cilësia e materialit është gjithashtu e rëndësishme. Pra, pjesë të ndryshme të makinës testohen në mënyra të ndryshme. Për sigurinë, është e rëndësishme që disjet të kalojnë tek rrezet X. Ky punonjës shprehet se ne nuk analizojmë çdo pjesë, por e gjithë referenca që nxirret këtu analizohet. Ajo që duket si një frigorifer baule, është një frigorifer baule. Ose më saktë, një baule klimatike që krijon nivele të ndryshme të temperaturës dhe lagështisë. Kështu që materialet mund të testohen në simulime të kushteve të vështira.
Adrian na tregon se para fillimit të testit kryen shkurtime dhe prerje në lastrën e diskut që japin formën metalit. Më pas, fillon matja e gryerjes. Sipas standardeve, shohin sa përparon gryerja në rrota për gjatë 10 ditëve që qëndrojnë brenda dhomës. And standards that says how much the corrosion must advance in our wheels for 10 days in the chamber test. Por uji, papastërtit, kripa e rrugës dhe gropat nuk janë të vetmet shtresa që rrahin pjesën e jashtme të një makine. Ka edhe rezedielli. Për të arritur qëndrueshmëri të mirë të materialeve, mostrat i ekspozohen dritës së fuqishme ultraviols për disa javë. Nuk duam që llaku i makinës të zbardhet ose të bëhet i prisht. Ndërsa Ana thot se ne duam që makina të jetë okay për 10 vjet. Kjo do të thotë se ky test është me të vërtetë i rëndësishëm për të siguruar që degenerimi nuk ndodh. Pastaj është në rregull. Mund të vazhdojmë me testin. Duket mjaft mirë. E kështu kampioni futet përsëri brenda dhe përsëri ndizet drita. Drita është prap mjeti i punës në laboratorin një kat më lart. Këtu përdoret një mikroskop elektronik i skanimit për të gjetur parregullsi të vogla në kampionët e llakut. Është e rëndësishme të kontrollohet një trajtshmëria e kësaj shtrese dhe matësia e saj, thot Noemi. Sepse kjo do të sigurojë ngjitjen për të gjitha shtresat e tjera. Boja ka 6 shtresa gjithsej dhe po ashtu do të parandalojë gryerjen. Pas gjithë këtyre testeve, një makinë e re me një recetë të re boje dhe disje të projektuar rishtazi është gati për provën më të vështirë të kontrollit të cilësisë. Dikur, shoferët e merrin makinën jashtë në rrugë. Sedanët e mesme janë të rrallë në Gjermani, thot testuesi makinave Ronnie Lefstek. Por Honda ende ofron një Civic si një sedan, sepse ashtu ka rënë dakord. Tani do të marrin për një xhiro sedanin e mesme të Hondës. Ky është brezi 10 i Civic dhe inxhinierët e Hondas kanë nxjerrë në rrugë 6.3 milion Civics që janë shitur që nga viti 1973. Dhe sot, makina ndërtohet në 9 vende të ndryshme në mbar botën. Versioni i ri është 10 cm më i gjatë dhe 4 cm e gjysmë më i gjerë se e paraardhësi i tij. Të tjerat pak kanë ndryshuar. Roni thot se sedani Civic bazohet në platformën e mesme, por ecën shumë më butë se sa modeli 5-dyersh. Është po aq i shkathët, por nuk do të rëndis aq shumë në sipërfaqet e pabarabarta në rrugë. Vlerësoj një raportin e drejtimit të ndryshueshëm, thot Roni. Është si tek hibridi super sportiv Honda NSX, ëndra çdo shoferi. Timoni siguron një pozicion të qëndrueshëm, përgjigje të drejtë për drejtë dhe reagime të mira. Sedani Civic gjendet vetëm me një motor me benzinë turbo 1.5 litër, 134 kW. Në 1800 xhiro për minutë, forca e madhe tërheqëse nxjerr 240 metër për newton në boshtin me gunga dhe vazhdon kështu deri në 5500 xhiro për minutë. Kështu që Civic shkon nga 0 në 100 në 8.2 sekonda, nëse përdorni transmetimin manual me 6 shpejtësi. Transmetimi automatik CVT përshpejton paksa më ngadalë. Sedania ka marrë teknologjinë dhe tiparet e rejatis nga 5-dyershi dhe pavarësisht nga 13 cm më shumë gjatësi dhe formës së sedanit, ngjan shumë me 5-dyershin. Në ballë, sedani sportiv ka një shufër të gjerë të kromuar, aty ku Civicu klasik ka një panel të zi dhe përthithës ajri tepër të mëdhenj si huall bletësh. Pelerët e pasme si C i japin makinës një pamje të mbledhur nga mbrapa. Honda e quan këtë version të Civic një sedan me prerje të shkurtër, thot Roni. Po, ku është prerja?
Këto linja që rrjedhin e bëjnë atë të duket më shumë si një kupe. Dhe tani, një vështrim nga bagazhi. Një dizavantazh i linjave të tilla është se ato kufizojnë në masë të madhe madhësinë e kapakut, duke e bërë më të vështirë ngarkimin në bagazh. Por volumi i bagazhit është mjaft i përshtatshëm. Roni do dëshironte vetëm që kapaku të ishte më i madh. Nëse palosni ndejset e pasme, hapësira e ngarkesës rritet nga 500 deri në 1200 litra të bollshme. Pjesa e brendshme është e njëjtë me atë të variantit me 5 dyer. Ndejset kontribuojnë në krijimin e përshtypjes sportive për makinën. Roni thot se sedani Honda Civic është më i shkurtër se ai i marrëveshjes. Por ai i gjeneratës së re Civic është më i madh se paraardhësi dhe kështu mbush një boshllëk. Roni gjykon se sedani Civic do të josh shumë shofer. Opel ofron një paket pajisjesh sportive për veturën e vet për qytet Adam, modelin Adam S. Testuesi e makinave Michel Assenmacher do t'i hedh një sy nga afër. Michel e përshkruan Adamin e Opelit si një makinë flusk, të ngurtë dhe të dashur. Por Opel Adam S ka një pamje më vagabonde, të ulët si makinë dhe me një bisht të veçantë nga mbrapa. Tani, ajo do të shohë nëse i përmbush pritshmëritë. Shumë detaje i tregojnë vëzhguesit të kujdesshëm se S-ja ka elementet e një veture sportive. Logot, shkarkuesi dhe të gjitha disjet e zinj të aluminit kombinohen për t'i dhënë Adam S-s një pamje tërësisht të veçantë. Michel e njeh Opel Adamin si një makinë të vogël me stil dhe të parapëlqyer mes femrave, por Opel Adam S vjen si një vëlla binjak sportiv, një produkt i qendrës së performancës Opel. Specifikimet e Adam S-s janë gjithashtu të mira. 110 kW e motorit e shtyn këtë makinë qyteti nga 0 në 100 km/h në 8.5 sekonda, duke arritur një shpejtësi maksimale prej 210 km/h. Por ndërrimi i marsheve është pak sa i ngadalt për Michel dhe timoni pak si shumë i madh. Ajo do ta pëlqente më të fortë dhe më sportiv. Ajo nuk ka ankesa për përdorimin. Shasia e veçantë Sport Tuned e Adam S-s i merr kthesa trumbullake pa problem. Pesha e frenimit automjetit në 1.2 ton ndihmon që ajo të jetë edhe më dinamike, me sistemin e frenimit me performancë të lartë duke e mbajtur nën kontroll. Michel mendon se Opel ka dizajnuar pjesën e brendshme po aq mbreslënse sa të jashtmen. Me veçanti i pëlqen motivi i çatis. Modeli me flamurët bardhëzi nxit shoferin të kaloj vijën e finishit dhe të fitoj garën. Theksimi të kuqes brenda vazhdon me të njëjtën ngjyrë edhe jashtë. Paneli i instrumenteve vërtet sportive gjatë gjithë rrugës. Ndejnëse tre karo shtrëngojnë fort shoferin dhe pasagjerin. Gjerësia e Adam S-s, as thuajse 2 metra duke përfshirë pasqyrat, nuk ndryshon nga familjarët e saj, duke lejuar të kalojë lehtësisht në përkohësi dhe rrugicat e ngushta. Gjatësia është pothuajse e njëjtë, kështu që S-ja është gjithashtu e lehtë për t'u parkuar. Në pjesën e pasme, bishti, shpërndarsi dhe shkarkuesi sportiv i kromuar ruajnë stilin sportiv të makinës. Të gjitha versionet e Adamit kanë të njëjtin kapacitet të bagazhit që varion nga 170 në plot 660 litra me ndjenset e pasme të palosura. Ndesi turbos me benzinë me 1.4 litra është rezervuar për versionin S të Adamit dhe variantin S të Adam Rocks. Michel po zbavitet vërtet me këtë makinë sportive qyteti, duke thënë se nuk është vetëm pamja. I kujton më shumë makinat e kartodromëve se sa ndonjë makinë lodër tejet të madhe për fëmijët. Por Michel ka një kritik. Ajo do ta vlerësonte pak më shumë tingull në Opel Adam S, një tingull disi më të guximshëm për t'u përshtatur më shumë pamjes disi vagabonde.
Por të paktën, fqinjet nuk do ta humbasin atë tingull shtesë. Dhe nëse është e rëndësishme për blerësit, duhet të gjejnë vetë një sistem shkarkimi sportiv në një dyqan aksesorësh. Pra, cili është përfundimi Michel? Ajo priste më shumë sportivitet nga Opel Adam S, por pastaj, kjo do të quhej si versioni sportiv i Adamit, dhe jo thjesht modeli i qendrës së performancës së Opelit. Brendësia është komode dhe përdorimi i këndshëm, duke e bërë atë një makinë të mirë për qytet, edhe më shumë zbavitse se Adami i zakonshëm. Por me çmimin fillestar për rreth 12.000 euro, kushton 7.000 euro më shumë se modeli bazë i Adamit. Kjo është një rritje e çmimit me 60%. Herës tjetër në TIMON, një sportive e dyfisht, Audi SQ5. Dhe testojmë Jaguar F-Type 400 Sport.